بسم الله الرحمن الرحيم. Të nderuar besimtarë, kjo është hutbeja me temë kuptimi i adhurimit dhe rëndësia e ti. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, khalaqa al-jinna wal-insa li'ibadati, wa amarahum bit-tauhidi wa ta'ati, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه لا شريك له في ملكه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. تجيها لابدة برسوسرة يبر الله زوت العالمين عيشي كريو الجين الدنيازي برعظوري منتي ذي ودرية për tauhidin dhe bindjen ka shi ti. Të shmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë për posa Allahut. I vetëm dhe i pa ortak është ai në adhurimin e ti, si që është i vetëm dhe i pa ortak në sundimin e ti. Dhe të shmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi Allahut dhe i dërguar i ti, i përzgjedhuri për i krijesave të ti. Mi të qofshin lavdrimet në shumëta dhe shpëtimi madhi Allahut, si dhe mbi familjarët dhe shokët e ti deri në ditën e llogaris. O ju njerës, robë të Allahut, friksojnë Allahut të lartësuar dhe meditoni se përse jeni krijuar. Vërtet, ju jeni krijuar që të adhuroni Allahun të vetëm e të pa ortak, e të mos i bëni atij shokë ortak askënd në adhurimin e tij. Robë të Allahut, adhurimi, el ibada, është emër që përfshin dhe përmbledh gjithçka që Allahu do dhe e pëlqen atë prej veprave dhe fjalëve të dukshme dhe të padukshme. Pra, të nderuar besimtar, me këtë përkufizim, ai pra adhurimi përfshin gjithçka vepron robi me gjymtyrët e tij. Gjithçka ai thot dhe shqipton me gjuhën e tij dhe gjithçka ai bën në jetë me zemrën e tij. Për atyre që ka ligjëruar Allahu, vepra me të cilat robi kërkon afrimin tek ai. Pra, namazi, agjerimi, zekati, haxhi, xhihadi në rrugt Allahut, të gjitha këto janë adhurime trupore dhe me pasurinë e robit. Dhikri, pra përmendja e Allahut, tesbihu, tehlili, tekbiri dhe tahmidi, si dhe llojet e tjera të dhikrit të lejuar nga Allahu i dërguar i tij, të gjitha këto janë adhurime të gjuhës, pra me fjalë. Besimi në zemër, sinqeriteti dhe niyeti janë adhurime të zemrës. Nëse niyeti i robit përmirësohet, atëherë të gjitha veprat e tij do të jenë adhurim. Madje edhe punët e zakonshme të çdo dite që vepron robi do të kthehen në adhurime. Allahu Akbar. Robi i Allahut është obligim dhe detyrë për ne që të kërkojmë kënaqësinë e Allahut dhe shpërblimin e tij në të gjitha veprimet dhe punët tona, në gjithçka kryej apo largohemi prej saj, sepse ne jemi robërit e ti dhe të nevojshëm për ta. Thotë Allahu Teala, Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Thotë i lartësuari thuaj o Muhammed, vërtet namazi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e të gjitha botrave. Nuk ka ortak ai. Me këtë unë jam urdhëruar dhe unë jam i pari i muslimanëve. Rob të Allahut, me këtë jetë dhe të tjerë të ngjashëm me të, Allahu i lartë madhëruar i urdhëron robërit e tij që çdo punë apo vepër, çdo adhurim të vogël apo të madh, ta bëjnë vetëm për Allahun, e vetëm dhe të pa ortak. Ai i cili është i vetmi që meriton të adhurohet me të drejtë dhe me merit. Pra, kurse si o robi dhe robresha Allahut, mos i dedikohet diçka prej adhurimeve ndonjë idulli apo puti, as ndonjë njeriu të gjallë apo të vdekur, as ndonjë pejgamberi të dërguari dhe as ndonjë meleku të afërt. As mos paso epshën dhe tekat e tua të imashat të për Zot, as për në një lakmi për lakmimeve të dynjas, të përkoshme dhe që shteron, dhe as për syë fajsi, fam apo dëshirë për të dukur. Sepse, o robë të Allahut, adhurimi
kur përzihet me diçka prej shirkut, asgjësohet dhe anulohet, dhe vepruesi i tij e ka përfundimin e përjetshëm në zjarr. Allahu na ruaj prej tij. Thot Allahu Teala: "Walau ashraku lahabat anhum ma kanu ya'malun." Nëse ata do të bëjnë shirk, pra do t'i bashkangjitin Allahu të ortak në adhurimin e tij, do të asgjësohet atyre ajo që patën vepruar. Allahu na ruaj prej saj. Dhe thot i lartësuari: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik lain ashrakta layahbatan 'amaluk wala takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin." Thot i lartësuari: "Vërtet jo Muhammed të shpallur, si edhe atyre që qenë përpara teje, nëse i bën shirk Allahut, me siguri që veprat e tua do të zhvlerësohen dhe në botën tjetër do të jesh prej të humbeve dhe shkatëruarve, porse adhuro Allahun të vetëm dhe ji prej falënderuesve." Allahu na bën prej tyre. Pra kërkohet prej muslimanit dhe muslimanës që t'i ruaj veprat e tij nga shirku, po ashtu kërkohet prej ti, barakallahu fikum, që ta ruaj kohën dhe jetën e tij nga humbja dhe nga shpërdorimi. Kjo sepse koha e besimtarit është e shtrenjtë dhe jeta e tij është e vyer dhe është e kufizuar, e limituar, dhe nuk i lejohet atij që ta çojë atë dëm dhe mos të përfitojë prej saj. Nëse shohim realitetin ton dhe realitetin e njerëzve, do të gjejmë se shumë prej njerëzve janë në humbje dhe në devijim të qartë dhe jetojnë në këtë dynja si kafshët, për kundra si më të humbur se ta. Allah në rujtë. Kafshët Allah i ka kryuar dhe ja ka nështruar ato njeriut, për to nuk ka asë logari dhe asë dëshkim në botën tjetër, kurse ti, o robi Allahut, do të dalësh për para Allahut të lartë madhruar, do të pyetesh dhe do të merresh në logari, dhe më pas do të shpërblehesh për çdo gjë që ke vepruar në dynjan tënde, qoftë e madhe apo e vogël. Fa me ja'mel mithqale dharratin khejra jera, o me ja'mel mithqale dharratin sharra jera. Ndaj ai që kryen dhe punon një vepër të mirë sa milingona e vogël, do ta shoh atë për të shpërbler për të, dhe ai që vepron një vepër të keqe sa milingona e vogël, do ta shoh dhe do shpërblehet për të. Shumë prej bijve të Ademit e kanë braktisur tërësisht adhurimin, duke jetuar në këtë botë si ateist dhe jo besimtar. Ata nuk e njohin Zotin e tyre të Barëku të Ala dhe nuk e besojnë ditën e llogarisë. Disa të tjerë e lodhin dhe sëpërmundojnë veten e tyre me adhurime që i dëmtojnë ata dhe nuk u bëjnë atyre dobi, sepse adhurojnë të tjerë bashkë Allahun ose të tjerë përveç tij. Allahu na ruaj nga kjo humbje. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. تجيث الله ذات برسوس ويبر الله زود العالمين برفندين ميرش بر تدبوس بيت دنو كار بسيد دي يوار بدم سفر زلوم چار ذا بزور. فضل الله إلى مذرور يدعو من دون الله ما لا يضر وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبعس المولى ولبعس العشير. فطالله إلى السور تايت أعين ذنت الله تلوت أتوش نقمد بي عز دم أصدو بي أكيوشت هم بيا بامبرين ذي شارك أعين لوت أتوش دم نتي كام عافر سلو بي نتي سهني متار شوكي كيش چنك دو دي ثوت أتيا دروسي ديتن كامتك ndaj mosi prej të tillëve, Allahu të ruajt. Sa e sa prej bijve të muslimanve kanë lënë pas dore dhe nuk kryen dhe nuk përmbushin adhurimin më të rëndësishëm pas dy dëshmive, pas tauhidit, që është namazi, i cili është shtylla mbajtëse dhe kolona e Islamit. Ka prej tyre që nuk falen asnjëherë, apo falin disa namaze dhe lënë disa të tjera, a nuk i friksohen këta fjallës o pejgamberit fisnik sallallahu alaihi wasallam, e cili thot: midis robit dhe mos besimit, pra kufrit, është lënja namazit, e kush e la atë vërtet ka bërë kufër. Të tillët le t'i friksojnë Allahut dhe të pendohen shpejt tek Allahu te barekuhu te ala, për para se të jetë tepër vonë
Pra përpara se të vi shpirti në fytet e tyre atëherë, nuk do të bëja tyre dobi pendimi. Disa prej muslimanëve i humbasin kohët e namazeve, duke mos i falur namazet në kohën e tyre, ose ndoshta e falin namazin e sabaut, pasi të ketë dalë dielli. Kujdes të ruaj mos të jesh prej tyre. Ose më keq ato me i bashkojnë të gjitha namazet në një kohë të vetme kur kthehen nga punët e tyre në darkë. Për këta, Allahu lartmadhruar thot në Kur'anin Fisnik: Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Mirë për ata namazdi të cilët ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm dhe të shkujdesur. Dhe thot i lartësuari: Khalafa min ba'dihim khalfun dha'u as-salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna hayya. Dhe çfarë thot i lartësuari për të tillët, për ata që janë të shkujdesshëm kashin namazit të tyre, thot, e pas tyre, pra brezave të mirë, e ardhën pas ardhës të këqinj, që e lanë pas dore dhe humbën namazin, e u dhanë pas kënajsive trupore, këta do të gjenë shkatërim dhe pikëllim ditën e llogaris. Allahu na ruajt nga të meri dhe ndëshkimi asaj dite. Ndaj vëlla dhe motër besimtar, kujdesu për namazin tënd dhe ruaje atë, ji robi devosëm me i përkushtuar kashi Allahut dhe mos u bë robi shejtanit, i cili është armiki Allahut dhe armiku yt i përbetuar. Thot Allahu i lartmadhruar: Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shejtan innahu lakum aduun mubin wa ni'buduni hadha siratun mustaqim. Thot i lartësuari: A nuk u pata porositur dhe pata marr prej jush premtimin, o bijtë e Ademit, që të mos e adhuroni shejtanin? A i është armiku juaj i qartë edhe i deklaruar, dhe të më adhuroni vetëm mua, kjo është rruga e drejtë. Allahu Akbar. A i cili nuk e adhuron Allahun, do të bëhet robi i dëshirave dhe i tekave të ti. Thotë Allahu i lartmadhruar: E faraite me një teha dhe i deha u hewa. A i ke parti jo Muhammed atë që merë për të adhuruar të tin, dëshirat dhe tekat të ti, të pasosh tekat e dëshirat e tua dhe të kundështosh Rahmanin? Allahu Akbar. A i cili nuk e adhuron Allahun do të bëhet robi i dynjas, robi i euros dhe i dollarit. Ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: Ta'isa 'abdu dinar wa ta'isa 'abdu dirham wa ta'isa 'abdu al-khamila. U shkatërroft robi i dinarit, u shkatërroft robi i dirhamit dhe u shkatërroft robi i pëlhurës dhe i kadifës. Vëlla dhe motër nderuar, njeriu është rob dhe me do e mos. Prandaj i robi Allahut të vetmit të ngadjuesit, zbato urdhrat e tij dhe largohu nga ndalesat dhe kufijtë e tij. E në këtë ka nderim, krenari, shpëtim dhe lumturi për ty në të dyja botët, dhe mos u bë robi dikujt tjetër përpos Allahut. Mos u bëj robi shejtanëve, i dëshirave, tekave dhe pasioneve, e të jesh prej të shkatëruarve, të humburve dhe të poshtëruarve në të dyja banesat. Allahu na ruaj nga poshtrimi. Muslimani në çdo rekat të tij të namazit reciton këtë ajet madhështor duke thënë: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Pra i premton Allahu në çdo rekat të namazeve të tij se nuk do të adhuroj dhe nuk do të kërkoj ndihmë dhe mbështetje prej askujt tjetër posa Allahut. Ndaj vëlla dhe motër besimtare, mbaje premtimin tënd që i ke dhënë Allahut, dhe për mbushja të Allahut do ta mbaj premtimin e dhënë ty. Do të falë, do të përshiroj dhe do të fusë në xhenetet e larta. Vërtet Allahu nuk e thyen dhe nuk e shkel premtimin e tij. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Robët e Allahut, së fundi luteni Allahun dhe kërkoni shpëtimin për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Vërtet Allahu i lartësuar thot në Kur'anin Fisnik: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Vërtet Allahu dhe melekët e tij dërgojnë selavate për pejgamberin. O ju të cilët keni besuar, luteni për të dhe kërkoni shpëtimin e tij. Dhe thot pejgamberi alayhis salam: Kush dërgon mbi mua një selavat të vetëm, Allahu do dërgojë mbi të 10 të tilla. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك لهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.